Blerë dhe afrona dika janë rikthyer në vëmendje të publikut e shtypit të rozë. Kjo, pasi blogerja, ka ftuar në emisionin e saj The Talk, ish bashkëshortin, me të cilin u ndam 2 vite më parë. Ata kanë folur për herë të parë për ndarjen e tyre, duke treguar arsyet që çuan deri aty. Ky emision do të jetë ndarë në 2 episode. I pari do të jetë më 31 maj, kurse i dyti më 3 qershor. Në klipin e shkurtër, ata thonë se ja kanë borx publikut që të thonë të vërtetën. Të njëjtit u martuan në shtator të vitit 2019 me një ceremoni madhështore të zhvilluar në Shqipëri. Blero, pas ndarjes nga afrona, ka shijuar edhe një video të re, për të cilën së fundmi është folur se ka marrë fund. Për të, Blero ka kërkuar nga të gjitha mediat rozë që të mos shkruajnë shumë, pasi do të jenë gjitha të pavërteta.